Ish kryeministri britanik Tony Blair dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni janë të ftuarit special të kreut të qeverisë shqiptare në këtë mes gushti. Blair ka mbërritur dje në Himar me një helikopter duke u vendosur në vilën qeveritare atje, ndërsa Meloni do të ulet sot në mbrëmje në tokën shqiptare. Mësohet se ajo do të qëndrojë për 2 ose 3 ditë për pushime së bashku me familjen e saj. Burime ka bërë të ditur se vizita nuk është shtetërore, por ata do të kalojnë disa ditë në jugun e Shqipërisë me ftesë të Ramës. Pavarësisht kësaj, mësohet se janë parashikuar disa takime, por edhe një tur vizitash në zona të ndryshme të Bregdetit, por edhe në atraksione të tjera historike. Së fundmi, në disa intervista në mediat përtej Adriatikut, Rama ka theksuar një bum të pushuesve nga Italia në Shqipëri. Kjo sipas tij për shkak të çmimeve më të lira, por edhe të shërbimit dhe të ushqimit si dhe natyrës së mrekullueshme shqiptare. Së fundmi, Rama ka shprehur vlerësime për Melonin duke cilësuar një njeri të fortë të drejtë në reagimet e bëra në Bashkimin Evropian. Ndërkaq, duket se vlerësimet e bëra në mediat e përtej detit për bregun shqiptar, Rama do t'ua prezantojë edhe drejtuesve të lartë të politikës italiane, por edhe britanike.